Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Pia që shëron në pak minuta, dhimbje në kokës dhe nuk ka as një efekt ansor. Si pas një studimi, bi një miljard njërës në të gjithë botën, vuajnë nga migrena dhe kënë numër duke se rritët ndjeshëm vit pas viti. Një në katër familje ka një pjesë që vuan nga kjo së mundje dhe ndonë se nuk është rezikshme. Shenjat neurologike të kësaj së mundje ndikoj negativisht në cilësin e jetës. Krizat e migrenës mund të shoqërohen me probleme vizuale, të vjela dhe marra mëndje. Shënjat të tjera përfshim dje shmërit të lartë dhe i dritës, prekjes dhe erës. Njërës që vuan nga migrena, shpesh ndihen të pafuqishëm dhe bien pre depresionit, ankthit dhe çrregullimeve të tjera. Edhe pse medikamentet të ndryshme mund të trajtojnë këtë sëmundje, ato shoqërohen me jo pak efekte anësore. Sot ne do të ndajmë me ju një mënyrë natyrale si të qetësoni dhimbet e kokës dhe migrenës. Në një studim të publikuar, pulmëtuesit kanë dalë në përfundim Se kripa Himalajës së bashku me lëngën e limonit, ndimoj në trajtimin e dhimbjeve të kokës, ajo që duhet të bëni është të shtrydhni lëngën e një limoni në një gotë me uj dhe të apërzini me dy lukë kripë rozë Himalaje. Dhimbja kokës do ju pushoj brënda pak minutave dhe kjo pje nuk ka asë një efekt ansor. Nëse doni të dëgjoni, video tona që ne postojmë qëto ditë Kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona, nësi keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi ndirë që e patë videon tonë.